Digitalizimin aplikimit për subvencione nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit e ka rekomanduar Instituti GAP në një konferencë ku prezantua një raport nga analizimi 51 thirrjeve nga kjo ministri. Besar Xhuja, hulumtues në GAP, theksoi se pas asaj të bujqësisë, Ministria e Kulturës ndon buxhetin më të madh për subvencione të individeve dhe të organizatave. Xhuja theksoi se në sistemin e digitalizimit duhet të përfshihen të gjitha fazat nga aplikimi deri në përmbylljen e projekteve. Kjo sipas Xhujës do të shkurtonte kohën e vlerësimit të projekteve. Mesatarisht në këto thirrje që i kemi analizuar, komisioni i është dhënë 48 ditë kohë, do të thotë dhe gjithmonë ka pas shkelje të ligjit ose rregullores së Ministrisë së Kulturës, në të cilën përcaktohet afati për 15 ditëve për vlerësimin dhe nxjerrjen e rezultateve. Raporti i GAP-it thekson se me digitalizim do të hiqej edhe një barr financiare aplikuesve për subvencione. Janë rreth 20 thirrje në vetë që hapen nga Ministria e Kulturës, dhe për secilën thirrje ka nga 1500 aplikues. Në trojezën që kemi pas me aplikuesit, me organizatat të shoqërisë civile, kemi kuptu që kosto mesatare një aplikimit, pra printimit dhe skanimit të dokumentave për në shkrim, kushton 3 euro. Si pas llogaritjeve tona, i bie që 100.000 euro në vit shpenzohen vetëm në këtë aspekt. Xhuja konsideron që me digitalizim do të lehtësohej edhe procesi monitorimit të projekteve dhe do të evidentoheshin rastet e humbjes së dokumentacionit nga arkivat e MKRS-së.